Policia italiane shkatëron një rjet kriminal të trafiku ndërkombëtar të drogës, ndërsa ka sekuestruar 900 kg marijuan, e cila dyshohet të jetë transportuar në rrugë detare nga Shqipëria. Sasia e lëndës narkotike u qet gjatë kontrollit të ushtruar në një garazh në Stokolma, zonë qet periferike e fiumit Qinos, ku siç raportojnë mediat italiane, është një kompleks i madh ndërtesash me qindra garazhe nën toksor. Ndërkaq policia ka arrestuar dy shtetas italian, I.A. 35 vjeç dhe C.M. 37 vjeç si posedues të drogës. Marijuana ishte e paketuar në pako me madhësi të ndryshme, e mbështjellë me letër në atriban, por të mbrojtur nga lagështira. 900 kg marijuanës e sekuestruar, mendohet se është transportuar në rrugë detare nga Shqipëria, pasi policia italiane ka gjetur gjurmë të rërës së lagur në shumë nga pakut e drogës. Zgjedhja e vendit nga banda kriminale tregon qartë asgjë dhe përpjekjen për të fshehur gjurmët e ngarkim shkarkimit të drogës. Autoritetet policore italiane kanë dyshime të forta se Rjeti në fjalë është një organizatë kriminale në nivel ndërkombëtar, për cilin po vijojnë hetimet nga instancat përkatëse.